Incizëm. Edhe kur i kanë varrosur në mënyrë masive, i kanë pushkatu, edhe masanin i kanë tërhiq pidh dheft, mas një kohë 20 ditë që i kanë pru këtu i kanë varrosur. E këtu janë 71. A nuk dihet se kush çka. A për fshatave tona çka janë 8 fshata janë shënimet, njerëzve cilët janë. Mungojnë. Këtë fragën, vad är sen namn? Känner Sabit. Unë merr zonën kjo. Po, e merr. Unë që Sabit Ladeu si komandanti i bataljonit. Jam përgjegjës i 8 fshatave. Want welke leute sind hier? A dim pa cilët njerëz janë këtu? I dimi, shumicën i dim, po ka njerëz për fshatave ndryshme që i kanë marrë nëpër verbës e i kanë pru këtu. 80% is weiß welche Leute ist hier, a 20% ich weiß nicht. Veç mas shumë të ka njerëz të fshatit Glanasell, Çikatov, këtu që i kanë zona për verbës. Want wie viele leute sind hier in Meerden? 71. Edhe kur i kanë ardhur ata njerëz, i kanë bën rresht në Shavarinë aty, na i kemi pa me dobi pe bjeshke pe fshatit Dobrashesës shumë afër është aty vija Ajrore. I kemi pa edhe pe aty ne kanë pështu 2 vet. Gjatë dina masakrit, ku i kanë pushkatu, kanë pështu 2 vet. Edhe cili është një i fshatit Gllanaselli, djali i ri, ka dalë ka kohë si ka dalë Mitrovic jetën atje. Po për fat ai s'm ka njoh mu, e kish pyet për emrin tem se kuzhina Sabit Ladeu si komandanti i bataljonit. Edhe kështu që në Qerez i kanë maltretuar më shumë ti Gllanaselli, se gjëja që serbt kanë psu më shumë fshatin Gllanaselli. Nëse se ke bën përkrimin në masanin, s'ka nevojë atë çavish. Folti, çka kimë thon ti fol, tani ky e merr atje dhe. Diçka ç'të më shumë sen. Nëse vazhdojmë të ai tjetër të Shavarinit atje. Kështu që më kam me thon shumë fjalë, po s'po di çka tash pa bën pyetje se. Po pa bën gjezimin këtu, pa ardhur nxjerr këtu me Veç lufta ka qenë 3 muaj ditëshe pa ndërprekur. Kem qenë popullata ka qenë një gjendje jashtëzakonisht të rënd për shkak të ushqimit. I pollat aty në millin atje. Edhe serb na kanë marrë millin, na për fshatën e ka djeg, qëllimisht edhe i kanë quajtur. Edhe popullata ka psu për atë shkak se ne si ushtar ushtri shlimtar të Kosovës nuk ka mujt me hasën konsekrencë ose në luftime me ne, edhe dilë kena për fshata ku nuk ka ushtar, ushtri shlimtar të Kosovës, atëherë edhe popullata u hakmerr në popullat.